Përputhen po vazhdon të sjellë puntata mjaft interesante në këtë fillim të edicionit të ri. Shumë konkurrentë dhe konkurrente janë bërë pjesë e tij, duke dhënë shpesh takime dhe situata të zjarrta mes tyre. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Katerina dhe Arnoldi janë bërë temë diskutimi në këto puntata të fundit, për diskutimet dhe takimet që kanë mes tyre. Por a do të përfundojnë çift mes vete, mbetet të shihet, edhe pse shpesh herë ata kanë hasur në mospajtime. E një video që është postuar nga vetë faqja e emisionit Përputhen na lë të habitur të gjithëve. Me Arnoldin i cili shtrihet në prehërin e Katerinës, ku ka dhe prekje dhe skena të nxehta. E gjitha kjo ndodhi në prapaskenat e emisionit, e që mbetet të shihet a do të ketë diçka mes tyre.